Ta na aty ekipit kundërshtar mua me veç mi thon sa erbo du me të firë në mër, po ga boj e po të razemër, hajde me mu. Këtë që, aj mu në parë karierë, në nëjë të bojnë të në punë, të me dojnë pasito. Shumë afer Meda që në shënoj. Kamo me në afer. Koncentroj unë i rëzumë. Gjuan Meda! Pra kjo është vetura që do t'a fitoni, me siguri është një kujtim për fëmijët e ju. Drejt, apë ma fol që t'otë muhe. Si a vjarë këtime, apë ma fol muza më. Qipitaj. Qipitaj? Do me thonë papi tu s'ko kur gjo. Okej. Ajë cena, marrë vesh nga dy marrë. Ije. Nisë të uta, qojmë qëfar ku e du t'a regjistëroj, shikojnë i këtë shpeci. Afro. Vazhdojmë të uta drejtë saku, 8 sekundat e tani. Kolla! Tani ka pak sa periudën më të vështirë. Afroju pak të vetura, të ut. Të ut? Jo, bre, lepje! 30 sekunda të rritare. E ka morë nga mërisi. Ilberi në stilin e humanitarit të vërshet. A kiti Djoni, a bënë e Blisi. Djoni, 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 Djoni. Banderit të mberë, banderit të përfidës, banderit medës, ekipi ti shkova une. Tentimi 4 i bufit, Shumafër është vrimës. Bufit! Dhe gjuajtja 4-t, Meda po i silët vrimë... Zeshënë! Stove, gjumë stove! A është e barabartë? Me qenë se randi është i barabartë, pikët ndohen. Ta vendosim flamurin aty. Në bëjë marë. Edhe një hajde. Qërë uhi Meda mrava? Bufi, goli tytë! Bravo! Bufi... Hajde unë një! Tani te uta qua! Goli 3 për ekipin e aktorve! Bravo të uta! Bravo të uta! Një minut të gjysë më tërë në fund! Ikta! Ikta! Bufi tani me golin e... Pes! Po ka lezat me? Hajde! Te uta! Bufi! Bravo, Bufi! Ylberi nuk ka gol. Përfundon që s'ka me 9 gol atë shënuar për ekipin e aktorve. Ishtë kaj këtira medës. 40 sekunda, ja ka. Berlusconi
nuk do me thonë që din me luj. Berlusconi duhet me dit me dhëmë para. Rezultati i përgjithshëm. Me lujt për ta, arsë shto be. Publiku që të fitohë. Sa gjujtje me bojnë si tërë? Tri gjujtje. Tri gjujtje. Këshyre, në qovë se hupi, duemi me kalzu që shkemi kalu kur s'ken kamerat lëshu, të atë. Qysh? Ta shojmë tani Ismet Baba kundër Fatmir Bufit. Ismet ti! Gjuan Ismet ti, sëran! Tentimi pari sakt. Ma pak gjujtje. Edhe pse Bufi e ka zënë 80% të portës, Ismeti e gjenë një vrim, ta shojmë të nëtimi dytë. A, shënë Ismeti! Edhe njerë trejtë në Ismetin. Pojmë tentimin e tretë, altar dështon, dështa pak ndim nga Ylberi dhe Bufi. Po, qëfar Ylberi, Bufi? Ja, tentimi 5. Me të parën, Bufi, shënon. I të rrim. A jam duke e kështu. Bufi, me të për qëndrohu. Ja, në të fa. E më në të me bafë në gara. Po, e të, më në të mërë tuale a pari. Leja po filon. 5, 4, 3, 2, 1, Leja starton. Ta shojmë të lushmes Bufit dhe Medës. Bufi po ja dridh tokën Medës. Dhe ato me vetëm një këmbë që kajnë e se shfarë. E ku i libri e ka Bufi, mos ja ka pja së tëkën Medë. Afra e Medë. Mos e qëlloni njëri tjetëri në fityra asë në kokë. Kokë, kokë, Bufi, Vazhdon kjo luft. Edhe njerë të dutë në djenje i të nko. Mos e shëlloni njëri tjetëri në ko. Buf, mos jam zhën kry. Përshka kry durë të apo? Përshka të mirëqenje sociale. Do më përmë pas një pun me. Kusht do të avitaj këtë svit? Êshtë rëmë një parë. A e ki gjetë venin, mitë. E ki gjetë venin. Vazhdon lufta me të Bufit dhe Medës. Mëtej të dytë me ekuiliber perfekt. Po, me, Silvio! Silvio, a, të tërshysh, tërshysh. Vini të rapitoj këtë svit. Po të jetë Meda apo Bufi publiku? Vesh, vesh, këtë të këtë të këtë të këtë. Veri godinke, Bufi mund të kryin këtë loj. Aha. Hajde, Bufi. Se keshë me. Meda që po mund të tani viz Bufin, mirë po. Bravo, bravo, bravo! A do t'jetë Ganja apo Teuta që do t'mbetet në këmbë në fund të qarë shpite? Êshtë Teuta që mi tonë! Kemi një rezultati, kjo është luja 4, shumë kur të t'avitaj! Êshtë Bufi! Êshtë! Êshtë! Tërme që rezultati! Êshtë! Në medës arrin të abëj këtë, mirë po, Meda gjithmon po e ndalë para se të përfundoj topi në vijën e finishe. Se pa kompromis! E largon Bufi! Dhe kalon! 1-0 me rande për ekipin e Medës! Alla hile! Ja, shikojni të uto me cila duhet nërmoz në këtë komentu të timin. Edhe Galia e largon. Edhe më te i topi e të vijën. Dhe e largon Ganja tani. Një luft e pa kompromis, tani Ganja qëllon! I e ka zhënuar! Për në fundë e fiton Ganja këtë shvit! 3,
To e nisa. Një. Loja startoi. Ka filluar president. President. Ati fete, ati fete. Tavolina. Zvanj me vizatuta. Magdalen. Palazzo. Lum. 50 sekunda. Lum. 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 Loja startoi. Tiger. Bravo. Esakt. Rezultati. Majmuni. Qashtë të sakë? Ti. Fëmi. Dhëmbi. Fërmi. Dhëmbi. Shtëp. Dhëmbi. Petra. Dhëmbi. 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 Motor. Botox. Motor. Motor. Jështë të qëlluar për ekipin e Bukit. Këtë duan e rezultatën në aktore. 7, 6. Edhe një, të u, qvejt, qvejt. Kap edhe një, të u. 2, 1, përfundon gjithë shka, përfundon. 14 Arusha. 14. 16, 10 sekundat e fundit. Edhe një, gode, kape. 4.